Kosovës për me për cilëm ledhen e kryesis, por kjo është fatisisht e disata herë që kryesia kuvendit nuk po mund të mblidhet dhe nuk po ka kvorum. Kjo është vërtet shqetësuese për funksionimin e kuvendit Republikës Kosovës. Me gjithatë, institucionet tona dhe kushtetuta e ka parapas që kuvendi nuk mund të blokohet për ndonjë trupit të veçantë. Për këtë arsye, neni 67 i Kushtetutës Republikës Kosovës ja lejon kryetarit të kuvendit që t'i thret seancat edhe të organizoj rendin e ditës. Pas konsultimeve dhe me nënkryetarin Bogujevci dhe me nënkryetarin Shala, që ishin të pranishëm mbledhjet kryesisë, pa të tjerët munguan, e po ashtu edhe pasi i mora mendimet e kryetarëve të grupeve parlamentare, që ishin të pranishëm në këtë mbledhjet kryesisë, vendosëm që me, le të themi, vendim të kryetarit të kuvendit, pra të caktojmë mbledhjen e, le të themi, seancën e kuvendit të Republikës Kosovës, pas nesër me datën 18 nëntor në orën 10. Pastaj në këtë seancë pritet që të caktohet edhe nënkryetari nga radhë e PDK-s, me qenë se Zoti Hamza pas zgjedhjeve në Mitrovicë u zgjat kryetari Mitrovicës, kështu që pritet që në seancën e radhës ta kompletojmë tërësisht kryesinë dhe të shpresojmë për një funksionim më të mirë të saj në të ardhme. Faleminderit shumë. Deri tash me sa e di unë, 62 ligje janë proceduar nga Qeveria Kosovës për miratim kuvend. Të dy leximet i kanë kryer 11 trajt ligje, por 37 me sa e di janë përgjithsi në procedurat e shqyrtimit. Kjo ka mujtë jetë shumë më e knatëshme, mirë po pa dyshim që këta gjendë, ma vërmenja që ka ndëmtuar edhe zgjedhjet lokale, cilat mbajtët në Kosovë, për gjatë këtyre dy muajve, pra prej 17 shtatorit, kemi pas, le të themi, problemet ndjeshme në funksionimin e seancave dhe të kuvendit të Republikës Kosovës. Për këtë arsye, po të ishim mbajtur në njërë të regull të gjdo javë seancat, prej shtatorit, më mërmenja që bagjenda legislative kështë qenë në përqindjet për mbushjes shumë atë knaqme se që është tashme. Faleminderit. Ma mërmenja që lista sërbë është duke e bojkotu qëllimshëm dhe në mënyrë dvazhdushme kryesinë e kuvendit të Republikës Kosovës. Kjo është e papranueshme për ne nuk pranojmë kurrë shantazhi në kryesinë e kuvendit të Republikës Kosovës. Aq më keq që lista sërbë është duke e bërë shantazhin në mënyrë publike, pa e fshehur, dhe bile me një strategji të shfaqjes së këtij bojkoti, sepse Zoti Simic po vjen këtu, po shfaqet, pra nuk është që po mungon nga fillimi, por po vjen, me na tregu që është, pastaj në momentin që po e she, që ne bashkë me të po jemi katër, që është kuorumi mjaftueshëm për mbajtjen e mbledhjeve, ai po largohet që ne të mbesim tre, e të mos mund të funksionoj kryesia e kuvendit dhe që të mos mund të merë vendime. Kështu në ndodhe në mbledhen e fundit, nuk di se a keni për cilë, me siguri keni qenë këtu. Sa po filluam ne, me mbajt mbledhen e kryesis dhe ishim 4, pra kështë e kondita për të filluar mbledhja dhe për të marë vendime. Slavko Kosimiqi, sa po e po që ne jemi në, le të themi, në pragun e kuorumit të nevojshëm, për të marë vendime, a ju largua, folin telefon me dikë, u largua nga mbledhja kryesisë dhe ne nuk mund të vazhdonim më tutje, prandaj njëra prej mbledhjeve të kryesisë dështoi në këtë mënyrë. Ai këtë e ka bërë sot, ishte më herët nëse keni mujt me vrejt, u largua. Pra kjo nëpërmjet kësaj lista sërbe po don me tregu një farë lloj kushzimi për institucionet e Kosovës, por
Ky kurzim nuk pranohet, ky kurzim refuzohet, dhe mendoj që edhe me zgjedhjen në seancën e ardhshme të nënkryetarit, nga radhë e PDK-s, do të konsolidohet edhe më mirë kryesia, dhe pastaj nuk do të vrejet më mërmenja kurfar bojkoti nga ana e listës sërbe në funksionimin e kurandit Republikës Kosovës. Faleminderit. Mëngjes të gjithëve. Sa i përket funksionimit të kuvendit, tashën e ku jemi dëshmitarë që nuk kemi pas një funksionim, një mbarvajtje të duhun të agjendës tonë parlamentare. Normalisht, këtu përgjithësia kryesore bie mbi mazhorancën, mbi këtë mazhorancë e cila është tregu jashtëzakonisht shumë jo efikase në shumë drejtime. Edhe në implementimin e agjendës legislative, në anën tjetër edhe në degradimin e shumë institucioneve tona të pavarura, për cilat tashmë kemi për shembull edhe vendim siç është Këshilli i Pavarur mbi kryesorë vendimin e gjatë kushtetuese. Pra, s'kemi arritur që nga fillimi, që nga konstituimi i kësaj legislature, nuk kemi arritur me pas një funksionim mirëfill, i cili do të përgjigjej edhe nevojave të qytetarëve të Republikës Kosovës. Ju e dini që në këtë rast rol të madh në funksionimin e kësaj Republikës tonë parlamentare ka dhe qeveria. Qeveria është një prej proceduzve, ose më mirë me thonë sponsorizuzve më të majt ligjeve që vinë në kuvend në Kosovës. Pra ata nuk kanë arrit as për safërti me implementu agjendën legislative të cilën e kanë përcaktu vetë në fillim të këti mandati. Pra ndaj, ka jashtë zakonin shumë të meta, kemi pas një ngecje pra të shumë zhvillimeve, ju kini pas shumë agjensi të rëndësishme, kanë betur pakurëm, tashë një kod gjatë, që shka qenë edhe organin shqytu si prokurimit publik, pra një organ i cili mos funksionimi këti organi ka dëmtu jashtë zakonin shumë me qindra kompani, po ashtu edhe buxhet në Kosovës, sepse janë mbet pezull shumë projekte të rëndësishme të cilat nuk arrin më implementu si rezultat i kontestimeve që kanë shku në këtë organ dhe këtë organ normalisht tash për tash nuk ka kurëm për të marrë vendime. Pra ndaj, prej fillimit, pra prej konstituimit e kësoj legislature, nuk kemi por një, le themi, tendencë për një angazhim, për një përmirësim të këtij efikasiteti dhe të përgjigjemi nevojave të qytetarëve të Republikës Kosovës. Ju e dini qëndrimin e grupit ton parlamentar, pra grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Ju e dini që edhe gjatë verës, ku ishte kriza e madhe për nga pandemia, pra numri i madh i vdekjeve mbrana ditës, ne kemi treguar gjithmonë për kushtimin edhe vullnetin edhe angazhimin tonë dhe kemi kërkuar që të mblidhemi edhe më herët, pra të ndërpresim pushimet tona verore dhe të mblidhemi në rast se do duhej të mirëshin masa në parlamentin e Kosovës, pra karshi situatës cilën kemi kaluar. Mirë po, kjo mazhorancë ka vazhduar, domethënë që prej konstituimit të saj me ritmin e një. Puna. Besoj që sa po të përcaktohemi edhe atë do t'ja u bëjmë dije, pra edhe juve mediat të ndëruara, edhe qytetarët e Republikës Kosovës, dhe unë besoj që kjo është çështje 2-3 ditëve kur ne do të përcaktohemi. Çështje tjera? Faleminderit. Atëherë, përshëndetje përfaqësues të mediave. Siç po sheni, edhe sot dështoi mbledhja e kryesisë së kuvendit. Dhe ajo që dua të them është kjo. Në historinë e jetës parlamentare nuk mbahet mend që një shumic të ketë mbi 61 vota, ndërsa
tash e 4, respektivisht 5 mbledhjet kryesisë të dështojnë, dhe sot para jush kemi 37.3 ditës të cilat duhet të shqyrtuar në kuvend dhe së rjedhoj duhet kryetari kuvendit me një vendim që të rrëtë seancën tajtën në ora 10. Çka nënkupton kjo? Kjo nënkupton që shumica parlamentare, qeveria, koalicion, në problem serios me menaxhimin e përgjegjësive që kanë marrë për shtetin, si në kuvend, ashtu edhe në qeveri. Agenda legislative ka qenë ambicioze, përderisa ligjet që kanë marrë në kuvend, janë ligje që realisht nuk hynë në procedurë për këtë vit. Shumica e ligjeve që kanë kaluar lezim par, apo nuk kanë ardhur shqyrtim hiç, nuk do të mund për shkak të procedurave në kuvend që të i kaluar, dhe kështu do të kemi një agjendë legislative e cila nuk është përmbush absolutisht. Por e theksoj edhe një herë, për të shumë të njëherë, të gjitha ligjet e në të rëndësishme, po ligji për pagat në sektorin publik, lëqkyjt cili është në agjendën legislative, bashkarisht me amandamentimin e ligjit për zyrtarët publik, është një ligj shumë i rëndësishëm për shkak se trajton pagën në një situatë kur janë ngrit çmimet, në një situatë kur kemi dhe më thonë një rritje të shpenzimeve të mëdha të familjeve edhe të këtij sektori. Është një ndërlidhje e rëndësishme me sektorin publik dhe ati privat në raport me këtë temë. E fundit, ajo që dua të them, është që po, zgjedhjet lokale e kanë afektu, kanë ndiku në funksionimin e kuvendit. Por kjo nuk është thonë në kuvend. Kur janë pyet, gjithë ka thonë do të vazhdojmë me normalitet, do të ecim tutje, do të ashtyjmë agjendën tonë. Kjo nuk ka ndodhur. Duhet një reflektim serios për shkak se realisht kuvendi tash e disa muaj është jo funksional dhe është i bllokuar në detyrën që duhet ta kryejmë që e ka nga mandati që e merr nga zgjedhjet dhe nga populli. Faleminderit. Shumë, në qofë se shohim rëndin e ditës, shohim që ne kemi 37 pika në rëndin e ditës. Qëka në kupton kjo? Kjo në kupton që ne, kur të fillojmë seancën të ajtën, spaku për 4 ditë do të duhet të punojmë në seancë. Në mënyrë që të nxjerrim hapin për agjendën legislative. Pra ne do të kemi një seancë maratonike, që të zgjatë spaku 4 ditë në mënyrë që të fillojmë me procedurat tjera. Mos harroni, kemi edhe buxhetin që ka ardhur. Nesër është komisioni për buxhet që e trajton. Është dokumenti kryesor, është ligji kryesor që duhet trajtohet për vitin 2022. Dhe kjo, domthonë, kjo procedurë kërkon realisht një efektivitet shumë atë madhë të kuvendit, në veçanti, dhe më thonë të seancave që duhet mojnë. Për shkak se se cili ligj e ka trajtimin e vetë, se cili nen e ka trajtimin e vetë që duhet të trajtohet në dy lezimet. Edhe në lezimin e parë, mirë për në lezimin e dytë. Faleminderit shumë.